Në 5 vite duhet të nëse është arritur që të krijohet kjo jeta profesionale, pavarësisht se mund të jetë një vend i huaj, dhe ti vjen nga Kosova ku duhet të nëse nuk ai qenë as pak e lehtë besoj pjesa e profesionit. Si erdhi vendimi për të shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Arban? Po, pas gjithasaj që pa ndodhi, e dini me sulmin që ndodhi ndaj meje dhe unë nuk ka menduar as një herë zhvendosim, sepse ka marrë shumë shpesh, ka pas tesa as pak 2 herë në vjetë dhe pas sulmin që ndodhi, erda pas disa muajsh atë vit në Amerikë, vetëm për qëndruar një kohë dhe u ktheva edhe pas që nuk ka as pak interesim as nga policia, as nga rasti në gjithësi që të zgjidhin atë problem dhe vazhduan kërcënime, dhe më thënë vazhduan të më dërgojnë fotografit e fëmive, unë një ljargova nga aktivitetet që kishin atje, dhe e pashë që filloj të bëhet e vështirë për shkak gjith asaj trysnie dhe mos sigurie, por më shumë ka qenë edhe për shkak të fëmive. Sepse sulmi ndodhi, nuk u zgjodh asgjë dhe kur ndëgjova që prokurori i cili kishte marrë rastin tim, deri më herët është marrë me rastet e trafikut, do të thonë aty e pashë që nuk do të ketë apo nuk ka interesim që të vendose dikush që ta trajtoj këtë çështje më seriozisht. Kështu që fëmijët kanë qenë më tepër, do të thonë shqetësimi se mund t'ju ndodhë këtyre diçka pas asaj çfarë më ndodhi mua. Kështu që kjo nuk ka qenë as pak vendim i lehtë, mirë po fatmirësisht unë më herët kur ka marrë kam ndërtu edhe kontakte në Amerikë, kështu që më një herë vendosa të punoj për organizatën cilën ende punoj, kështu që ka qenë nuk ka qenë lehtë as pak, sepse kanë qenë shumë vegjel dhe sidomos edhe arti e din frika me artin se ka qenë klasën e 3, 8 vjeç, unë frika se apo kthehet në shpinë kohën e duhur dhe shpesh edhe ankohet që shumë për se te për me kompas edhe kontrol, mirë po është vendi madh. Po meraku i nënës. Kur kam qenë trend vin mesaje që është zhduk një fëmija po është kidnapu dhe gjithmonë frika edhe kur je nënë vetme me dy fëmijë të vegjël nuk ka qenë as pak e lehtë, mirë po të dytë janë të mirë, nuk kam pas të lasha as me fëmijë apo me shkolla apo me të tjera sfida që i ke në këtë vend. Të paktën janë të mbarë dhe ta kanë lehtësuar disi këtë aspekt që duket se ti po e përjeton vetëm, pra si nën. Ta pyes pak Artin, si ka qenë për të vendimi për të zhvendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ka qenë vetëm 8 vjeç, po si e ndjer Arti kur mami tha që do të ikim nga Kosova, ndoshta do të lije pas edhe ato shoqëritë para që kishe krijuar? Po, kur era duhet më ardhë në Amerikë, u konë shumë ndryshe, se nuk e shumë shpejt u konë procesi, edhe masi kërë kënë ardhë këto, se këmë di gjuhën që është mirë, në shkollë së këmë ujtë me bo shok heq, që që vishë këmë në me mësu me aktrim, futbol, që amë edhe këmë fasë familjën në mu, që Andra, jote me madhe cila është Arti, duke qenë se tashmë je futur rrugës së sportit me futbolin, me sa kuptoj, por edhe të kinematografisë apo jo, për të bërë një aktor? Po, jem kam mundur më fokusu në të dyjat, është shumë zarë, visa hina në ekip futbolit, edhe jem ka ushtruar me një ekip të ri, amo hala jem në shkollë për aktrim, kështë jem kam mundur më balancu të dyjat. Mirë, unë do të pyes Arbanën vetë se si është si nën, teksa gjithmonë flitet për një grua të guximshme, të fort. Dua ta dëgjoj nga Arti, si është Arbana, si e sheh mamin në raport me ju, është po ajo femër e guximshme që flitet edhe në media që Kosova flet si gazetare, apo me ju është pak më ndryshe? Ka momente ndryshe, kur është në televizion është pak më ndryshe se që është në më. Më ndryshe si është, më eftot në media besoj, me ju ndryshon. Po, shumë e fuqishme është, shumë e fuqishme është, është shumë mame mirë, ka bo shumë për mu e vlavin të mandin. Së kësha mujtë me bo sanë që vajta është të pata, kështë që. Edhe strikte, se ka qenë një moment kërë këthejnë për shkollës dhe e flasë në telefon, gjithmonë pas shkollës një telefonat që është duke arë drejt në shpe, edhe kjo është në telefon shokët e ti bënin zhurëm,
Edhe ju këtyju tha, dalin nga se ju nuk e dini qëfar do të të kesh nënën shqiptare. Sidomos një femër të guximshme si që edhe ti Arban, që e ke patur gjithmonë një pikë të fortë këtë gjë, edhe në profesion, me sa duket jo vetëm. Shpesher edhe djallima, tashaj ka shku në studime, thët shpesher thët, po t'inglonë si federale, në kuptimin që po t'inglonë si ushtri, për shkak të rrëgjë, po kur ke ditë djemë, ti duhet t'jesh edhe nënë dhe babë me ta, edhe saj përket shkollës janë te për strikte, shtu që aty nuk bëj kompromise. Si e shef veten në këtë lloj drejtimi, cila besojnë që mund tjetë edhe ndryshimin që ka Arbana nga të qëndi një profesioniste grua dhe mi të gjithë në një teren të vështirë si që ka qënë Kosova, që nuk ta ka bërt letë, duhet të thëne nga nga tjetër përbalë dy djemve cilët e vetë me si qëtet duhet i edukosh. Këtu përbalësh me sfida që nuk i njehë në Balkan, në Kosova, për në Shqipëri, këtu është gjithë shka ndryshe. Atje kom pas letësi në aspektin, kom pas familjen, kom pas mundësi të tjera, mirë po këtu është ndryshe, këtu kërkohet shumë të i për punë, shumë të i për angazhem.